Ndime ekonomike për familjet Rome dhe Egyptiane me kusht të ndjek e nërsimit të detyruar nga fëmijët e tyre. Ky është propozimi Ministrisë Mërqenje Sociale për ato familje e fëmijët e të cilve ishe rrugve të tiranës duke lypur apo duke pastruar gjamat e makinave. Frekuentimi i shkollës do të monitorojt e nëse fëmija e braktis për të këthy rrugës do të ndërpritet ndima ekonomike. Po japim një bonus për gjitha ta antartë komunitetit ose dhe të komuniteteve tjera të cilët kundrejt bonusit që marrin ndihmë ekonomike, detyrohen të çojnë fëmijët e tyre në shkollë, si dhe të realizojnë vaksinimin e tyre, si një moment për të futur dhe në Shqipëri konceptin e transfertave të kushtzuar të parave të ndihmës ekonomike. Vetë përfaqësuesit e Romëve nuk kanë shifra të sakta për këta fëmijë, pasi ata janë të paregjistruar. Janë disa fise që neve pothuajse na sem problem lëvizjen e tyre brenda Shqipërisë. Do merret fëmia, do të afrohen të gjithë baza material, do të balafaqohemi drejt për drejt me mësuset kujtistare, me drejtorin e shkollës. Si pasë romëve, krahas arsimimi duhet të zgjithet edhe problemi i strehimi të këti minoriteti.